Mai dai un cutie, sută. Cile tendera? Jo, mi trego tendera, se për ndryshe nuk e bëm dot biseda. Ska problem. Të lutem lezo edhe një herë si ishte titulli? Ishte mirë mbajtja apo jo? Tani do ta lexosh lutem objektin? Objekti është investim apo është mirë mbajtja? Mirë mbajtja. Okej, faleminderit. Atëherë, ju e gjithë lista, hapë listën. Tani po nuk do lexosh z për z, do ta shikosh më vonë dhe do shikosh Po, tenderat, bëhen dhe janë bërë vetëm për mirëmbajtje. Mirëmbajtja është pjesë e kërkesës së operimit të Alp Control. Pra, nëse radari nuk mirëmbahet, nëse sistemi AED-s nuk mirëmbahet, nëse radio të Alp Control nuk mirëmbahen, nëse sistemi i Lockheed Martin nuk mirëmbahet, atëre ne nuk vazhdojmë dot operimet. Drejtohu aviacionit civil të informoj se si auditohet kompania, si për licencën e kontrolorit, edhe për mirëmbajtjet që i bëhen sistemit. Alp Control, gjatë vitit 2020, nuk ka pasur mundësi të investoj. Pra, buxhetin dahet në zërat operacional dhe të kostove operacionale dhe në zërat e mirëmbajtjeve, që janë në një pjesë. Ndërkohë që zërat e investimeve është tjetër kapitull. Dhe në këtë tjetër kapitull, gjatë këtij viti, Alp Control nuk ka investuar, sepse Alp Control, po kalojmë në detaje më të thella, sot po operon, urdhro, jo, kulla e kontrollit në Kukës ka qenë atje, siç besoj e di, dhe Alp Control nuk ka investuar për kullën e kontrollit në Kukës, ashtu. Atëre, edhe njëherë, që të sqarohemi, Alp Control gjatë vitit 2020 nuk ka investuar. Nuk ka investuar sepse ka pasur të pamundur dhe Alp Control të ardhurat dhe gjitha kompanitë e tjera të trafikut aeror në Europë për këtë vit i kanë marrë përmes një overdrafti që i është dhënë nga Eurocontrol. Dhe kjo është një gjë që mund ta verifikoni. Pra kompania si e jona, ashtu dhe vendeve tjera, ka vazhduar të kryej mirëmbajtjet dhe pagesat e kontrollorëve, pasi administrata është me paga lufte dhe nuk ka pasur asnjë kërkesë dhe asnjë problem nga ana e tyre, vetëm përmes një overdrafti të marrë nga Eurocontrol, i cili ka nisur tashmë pagesën e kësteve. Kështu që në këto momente Alp Control është duke paguar edhe këstet e kredisë që është marrë në 2020-ën për të mbyllur të gjitha kërkesat financiare të kompanisë. Lutem. Atëherë, fluturimet janë bllokuar, pasi siç u thash, është deklaruar paaftësi nga ana e kontrollorëve të trafikut aeror për shkak të stresit të krijuar, kështu që fluturimet tashmë në aeroportin e Rinasit ka pak orë që janë bllokuar. Pra janë kryer fluturimet e mëngjesit dhe janë bllokuar. Jo, nuk e kemi një afat që mund të rihapet, po e kemi një plan për rihapjen, i cili është një plan që po elaborohet dhe nuk është për të bërë publik përveç datës dhe orës se kur do të rihapen. Atëre, pagat e drejtuesve janë pjesa e administratës.
administrata si të thash sot punon, pra financiarët, juristët dhe specialistët e burimeve njerëzore, gjithçka tjetër që përfshin administrata, po paguhen me pagë lufte, pra janë ulur deri në 80%. Që që ata që janë prekur parët, ka që në administrata. Edhe këtë besoj që nuk e kanë... Pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Ato ju a kërkojmë dhe ju a japim, gjithve që t'i kene. Pagat e drejtuesve, pjesë administratës, janë ulur më tepër se janë ulur kontrollorëve. Me gjithë atë, po ja kërkojmë dhe ju a sjellim. Cilat janë masat konkrete? Masat që parashikon kodi i punës, pra edhe pa tjetër këtu kemi të bëjmë me çështje penale, pa tjetër që ka të bëjmë me çështje penale, kështu që do meren masat të cilat parashikon ligjit. Ne do mundohemi ta zgjidhim, këtë situatë sa më parë, siç u thash, kemi një plan për zgjidhjen e situatës. Kjo është një situatë pa precedent. Këtu njerëz që kanë pasur përgjegjësi që të ofronin trafikun ajror, kanë vendosur që mos ta ofrojnë për shkak se janë pak kënaqur me pagat, kështu që ne po marrim masa për të cilët do t'ju deklarojmë më vonë se kur do të jetë koha e hapjes.